Martin Berisha ju shfaq pas 7 muajve. Të njëjtën ambasadori kosovar në Kroaci qeli letrat për raportimet ndaj tij në prill mbi dyshimet për përfshirjen e afer korruptive 600.000 eurose. Këtë e bëri në Komisionin Hetimor për Krizën Energjetike në cilin mohoj se është sekser. Ndërsa mediumin sloven që i nxori këto raporte tha se do të ndjek ligjërisht, pasi qëllimi ka qenë vetëm ndikimi në zgjedhjet nacionale në Sloveni. Qarkutën Ljubljanë për shpifje, do më thëmë. E kom një gjua një fjallë që unë kurë njëtë se kom një gjua, nuk o shtip, sigurisht, sekser. Oh my God, do më thëmë. Ambasadori tregoi që kompania për folur e tijem bi consulting ka kohë që s'funksionon. E kom formua unë diku në vitin 2017 në Maltezi. Ajo nuk funksionon nga viti 2020. Nga i vit tha se ka shkëputur edhe kontratën si konsulent politik me kompanin Gen që trekton me rrym, ndërsa për sektorin e energjis mohojt ketë bisetuar ndonjëherë me kreret e shtetit. Protokolare të shkru me ashtu si qëllipet, por as me goj nuk kem fol për atë qështje. Berisha i përjashtoj edhe mundësin që parat e Genit t'i ken shkuar partive në Kosovë. As të kryeministri Kurti, as të kryetari Memli Krasniqi, as të zoti Abdigjiku. Pytjeve shtes të gazetarve për këtë rast Berisha i nuk pranoj të përgjigjet për mes një komenti për ta. Unë kur u thom që jeni më të mirë si gazetar, ashtu edhe me mirë.